Përshëndetje miqë dhe mirë se erdhët në kuzhinën time. Sot do të gatuajmë bashkë një byrek ose pite të mbushur me mish. Një nga mënyrat më të thjeshta që do shikoni për përgatitjen e byrekut dhe më besoni që byreku në fund do t'ju shkërmoqet, aq i shkrifët dhe i mirë del. Për të byrek nuk do t'hapim petë si që bëjmë byrekun ku bëjmë zakonisht, por do t'na duen vetëm 3 kulesh të mëdhenjë, dhe do shikoni se sa shpejt do e përgatisni byrekun ose piten. Le të nisim me përgatitjen e brumit në fillim. Për brumin na duhet një kokër vezë, kripë aq sa na duhet, 4 gota miell dhe një gotë pothuajse me ujë të vakët. Gota është gotë 200 ml-she. Por ujin e shtoni avash avash, që të shikoni nëse ka nevojë gjatë përgatitjes së brumit, të shtoni më pak apo më shumë nga sasia e ujit që kam shtuar unë. Do formojmë një brum të butë që nuk ngjit në përduar. Nëse bëni një brum më të butë sa duhet, apo edhe brum më të fortë nga sa duhet, procesi do e vështirësohet gjatë kohës që bëjmë byrekun. Pasi e formojmë brumin, e punoj mirë e mirë dhe e lëm të pushoj në një enë. Si për e luem pak fare me vaj dhe do e lëm të mbuluar me një pecet ose kapak për të paktën 10 minuta. Pasi e lëm brumin që të pushoj për 10 minuta, brumin do e ndajmë në 3 kulesh madhësi mesatare. Nëse e bëni këtë byrek në një tepsi të vogël, atëherë do bëni vetëm gjysmën e brumit, edhe gjysmën tjetër e bëni në një tepsi tjetër. Pra me këtë masë mund të përgatisni 2 pite në tepsi të vogla, por nëse e bëni një tepsi normale, atëherë me 3 kuleqë do formoni një pite të madhe. Në këtë rast do ndani brumin në 3 kuleqë edhe me të do formoni një pite të madhe. I formojmë kuleqët dhe ndërkohë shkrim 2 lukë me gjalpë. Tani do nisim të hapim kuleqët. Kuleqët i hapim në varësi të madhësisë që ata kanë. Nëse i keni kuleqët më të mëdhenj se këta që kam unë, atëherë do i hapni dhe pak më shumë. E rëndësishme është të hapni një petë as shumë të hollë dhe as shumë të trashë. Pas i hapni petën, e lueni me gjalpë dhe do mbështilni siç tregohet edhe në video. Pra në këtë rast nuk do hapim petë si ku bëjmë zakonisht ku bëjmë byrek, por do hapim një petë mesatare të themi. Kështu do veprojmë edhe me kulecët që na kanë ngelur. Më besoni që kjo pite është me thjeshta që të bëni ndonjëherë, por edhe më e shishmja. Peta në fund shkriftohet dhe është fantastike. Unë e përgatita për iftar këtë pite me mish dhe gjithë familje e shijoi shumë. Duke qenë se e kam tepsinë e vogël, unë e kam bërë me 3 shtresa, por ju mund ta bëni edhe me më shumë shtresa këtë lloj pite. Pasi i mbaruam të gjithë kuleqët, i lëm të pushojnë derisa të bëjnë mbushjen. Kuleqët i mbuloj me një kapak ose një pecet, të ndërkohë në zjarr vendosim një tigan dhe aty do shtojmë edhe 3 qep të grira. Sasia e produkteve që do përdorni për këtë pite varet gjithmonë se sa anëtar jeni në familje dhe se sa të madhe i keni tepsinë ku do e bëni piten. Do shtojmë kripë, piper të zi dhe piper të kuq dhe i lëm të gatuhen së bashku. E lëm qepën të zbutet pak dhe pas 2 minutash shtojmë 300 gram mish të grirë. Në fund shtojmë edhe pak ujë dhe e lëm mishin në zjarr derisa të shtrojë ujë. Tani mbushjen e kemi gati dhe do vazhdojmë me përgatitjen e pites. Luajmë tepsin ku do bëjmë byreku me pak gjalp
dhe tani do nisim me procesin tjetër. Kulecët që i kishim lënë të pushonin, do i hapim sërish me pak fare miell, por këtë herë do i hapim shumë pak, aq sa madhësia e tepsisë. Vetëm petën e poshtme do hapim pak më shumë në mënyrë të mbledh gjithë petët e tjera. E hapim kulacin e parë, e shtrojmë në tepsinë e lyer me gjalp dhe anët e petës i ngjisim në anët e tepsisë. Ndërkohë luajmë petën me fare pak gjalp dhe do hedhim edhe gjysmën e mbushjes brenda petës. Do vazhdojmë tani me hapjen e kulacit të dytë dhe kështu do bëjmë derisa të mbarojmë të gjithë kuleçët. Kulacin e dytë e hapim pothuajse fikse sa madhësia e tepsisë dhe sipër i hedhim pak fare gjalp, ose nëse doni mos i hithni, pasi ka yndyrë mishi, por unë i hodha fare pak. Hedhim si për mbushjen që na ka ngelur dhe i vendosim si për dhe petën e tret. Po të doni e bëni dhe më shumë shtresa si të keni dëshirë. Petën si për e sistemoj mirë dhe i mbyllim anët e petës. E luajmë sipër me gjalp dhe e fusim në furrë në 200 gradë Celsius për 25 deri në 30 minuta, ose derisa të mendoni që byreku juaj është pjekur. Pasi çdo furrë do minutash të ndryshëm për pjekje. Më pas e heqim nga furra dhe e luajmë sipër me pak gjalp ose edhe me pak fare ujë nëse doni dhe e lëmë të pushojë për 3 ose 5 minuta. Më pas e presim dhe do shikoni dhe vetë se sa e shkrifët është pitja. Për shijen që ka, nuk e di si t'ua përshkruaj se sa e mirë është. Vetëm ta provoni vetë në shtëpinë tuaj. Ne e shoqëruam edhe me një gotë thallë dhe është fantastike. Nuk keni nevojë të hapni shumë petë ose të bëni gjithë atë punë për byrekun. Në këtë mënyrë, jo vetëm që shkurtoni kohën e përgatitjes, por edhe shija që ka në fund është shumë e mirë. Provojeni dhe do shikoni se sa të drejt kam. Nëse u pëlqen si video, mos harroni të bëni like dhe ta shpërndani këtë recetë me miqtë dhe familjarët tuaj. Ndoshta do të mendoni se pse unë ua kujtoj gjithmonë që t'i bëni like apo koment recetës. Por sa herë që u bëni një like apo koment tek recetat e mia, YouTube i bën që atë video që ka më shumë like dhe komente, t'ua sugjeroj edhe shumë të tjerëve. Prandaj edhe unë ma përmend gjithmonë, pasi në këtë mënyrë dhe videot e mia u shfaqen sa më shumë njerëzve dhe marrin sa më shumë shikime. Dhe në këtë mënyrë edhe puna që unë bëj nuk më hidhet poshtë. Shpresoj shumë që të kem mirë kuptimin tuaj në këtë pjesë. Unë ju falenderoj shumë që pata durimin për të parë këtë video. Ju uroj çdo të mirë dhe mbarësi. Bashkë do shihemi në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.